Nuk ban telefonat, lindin problemet. Kështu ma mirë që s'i kontrollu asnjë, por me kalu mirë jetën. Femnat janë qase, po ka shumë tradhtia, e që të tradhtiat po lindin, tani po kontrollojnë qështu. Përpara i kanë ditë do rregulla pak, i kanë liru pak me qëta telefona, me qëta i kanë lëshu pak rinia, përvetësohen pak se gabime po. Qala nuk bëhet mirë ujtë, se si një rujmë as na, as ata se na rujmë, që jem qasi mënyra që dojnë me bëtë të keqen e të mirë. Si po kalon? Mirë. A duhet me kontrollu bashkëshortin nëse, dhe më thënë, dyshon diçka telefonin? Nëse një lidhje, dhe më thënë, është pa e sigurt, a ka drejt një partner apo partnere me kontrollu telefonin? Pa lene, s'ban telefonat e kërkoj me kontrollu. Po s'është as, unë kur dyshon diçka po, ama kur s'dyshon, nuk ban telefonat, lindin problemet. Kështu ma mirë që s'i kontrollu asnjë, por me kalu mirë jetën, një grue, po mendoj. Pse po thu ma mirë asnjëni me s'me kontrollu? Po kur e din atë telefonat e kërkoj nuk ban me i kontrollu. As shokit, as shoqës. Edhe kur e një çfarë personi është. As si të dyshoj, që duhet me kontrollu telefonat. A duhet e pas pak më kanë në vëzhgim në këtë raport me partnerin, nëse dyshon diçka, ose kur vjen deri që aty, ndoshta ka diçka. Po, ka diçka. Kur të e dyshon, pak kur të e vren, që s'është diçka në rregull, aja mund me përcjell. Edhe aja dihet, po menoj. Çdo mshefsi shkon një kohë, po dikur del, e vërteta. Sa kontrollohen gratë sot? Ma shumë burrat më duket i kontrollojnë. Gratë, po, femnat janë ma shumë. Se kjo e tregon a? Femnat janë qase, po ka shumë tradhtia, e që të tradhtiat po lindin, tani po kontrollojnë qështu, po vinë të vrasjet, po vinë të tonat. E qështu është. A është e mirë me konë kontroll një raport? është një raport i dikon, veç me te kalu nuk ban. Për çdo gjithësi nuk ban me te kalu. Pak e ke, çdo e kanë kalu rinia edhe to, pak ke mosha e re shumë po ban. Gabime po bojmë, po inshallah përmisohen. Çka i pengon që kjo gjeneratë e re? Që kjo mu e reja pak e kanë, s'janë si përpara. Përpara i kanë ditë do rregulla pak, i kanë liru pak me qëta telefona, me qëta i kanë lëshu pak rinia. Pak nuk janë në mënyrë, janë shumë një rregull, inshallah përvetësohen pak se gabime po bojnë. A dhe të më telefon, se gjithë shka po ndodhë në telefon. Po, me qëto, me telefona, përpara si kanë ditë që kanë të vesh kur jenë ndaj, kanë shurë të babat e nana, jenë nda, i bo shokut për shembull, shoqës. Ata shte këtë me qëto telefona po ndahen njerëzit, po bëjnë qëto mënyra. A të shenë telefon që e ka shkru më dikon, se në fotografi edhe? Po ndahen, tani i vjetë e vrasja vinë të gjitha këto mënyra. A ke kontrollu në herë bashkëshortin në fillim? Lidhin ku bënaj kur keni fillu ju si bashkëshort? Jo, na jemi një mosh pak si të vjetër, veç edhe ma, kur je, jo, me gjithë se kur e kom gjetë shokun, si kena pas qëto me kontrollu, veç nuk kam rast as aj mu, as unë ata jemi të përbashk, kemi familje mirë, jo, nuk e, as së më shkon menja, kem shoshni, unë e kam shoqe, shoshni, ai ka shoshni, jemi raportet mira, edhe qashtu duhet kam qef çdo çift me kanë i mirë qashtu. Sa mirë kur ndëgjoj kësi çifte, që të më thënë, duhen për dashuri. Qashtu ashtu. Se rrallë kemi kësi njerëz. E, po. A të kish pengu? Nëse. Ta që, kish kontrollu tash. Jo, unë s'më penga, unë telefonin e shokit, fëmijëve, e këtë e marrin se jam qasi mënyre, jam një mosh, jam reale, jam për ata, s'më pengon mu heq. Unë shpesh shokit ja lo telefonin kur shkoj dikon, po s'po më tregon dikush për punës, po më thira dikush, jo, hiç s'më pengon mu. As s'më pengoj unë ato, as unë mu. Jemi të lirë, jemi njerëz që i kuptojmë njëri tjetrin, e qështu. Sa është lehtë besimin me fitu, te një partner sot. E, sot duhet mënyrat, rregullat, si duhet një femnës normale, me edukat, me tana, shkojnë kjo. Edhe si pas familjes pak, familjen edhe pak në varet, këtë çdo sen, pak rrethi familjes shkon, tani vjen reni. Fëmija, shoku, shoqja, shoqënia, rrethi, qështu. Që kishë thonë në fund gjithë grave në raport me që temë që diskutu me ty? Ju kisha thonë në fund, krejt grave të kenë kujdes, duhet me këshyrë në mënyra të mira, me ba shoqnien, jo për një mënyrë të keqe me dalë të marrëveshja mu nda, me shku, mu vrasje me këto e tepër nuk ba mu po. I bëj gjithë femna, inshallah kanë Suksese në puna, në mësime, se në fakultet nuk mban, jemi shoqni, do të mirë, shyqyr në liri, jemi të natë mirat, na ka ndodhë që na ka ndodhë, tash do të m'i kqyrë rregullat. Edhe pak m'i rujt pak burrat, a? Po, po, aj, ishalla nuk bëhet m'i rujt, se s'i rujmë as na, as ata s'e na rujnë, që jem qasi mënyra që dojnë me bë të keqen e të mirë. Kisha kënaqësi shumë. Të mas pari shëndeti, një ditë të.